Përshëndet i krejtve, unë më Graniti, o sot i na kthyme një video speciale Battleground. Sot kina me lu me tre njerës kitë ndryshe që s'kina lujt ma heret. Qysh përshin e edhe një super glitch i cili e bën këtë fendën kur rizi ju thejet. Bote e hëllë fendën. Qëse se keni dalu halosin, qëse se keni bon titull, këto ja me ndritin mas një anë i vjeti. Kështu që në këtë video, 3000 lojka nëse dani. Nëse keni bon titull, këto ja me ndritin mas një anë i vjeti. Kështu që në këtë video, 3000 lojka nëse dani me vazhdu me ma shumë video. Edhe jena me trimën, plus trimën, përveç trimën se kena dhe dordin i cili. A bëm vish me push ka qysh? Bën me shka dush, me shfar dush a? Se më ka mojnë. A të përre, që të posht edhe bën e zoom. Që këti del qova trivit. Gjaj trivajtet? Bën e trimo. O gafur që kishtit, qifësha gjallë këmë më të shijat në ngoj. Me kalzu një histori për një dëstemin që jo mrit me to si fmi. E kum pos ma shumë se vlo qa u bo me to se di. I kum nej gjithofër kurse kum lon vet muni.